Do njerë, do budallt, po shkrujnë në koment, po thojnë, pse veç po fol keq për Kosovë, ti je një budallt. Une nuk foli veç keq për Kosovë. Une, nëse nuk kom, nuk kom qef Kosovën, une kisha jetu në Amerikë, nuk kisha ardhë mas. Ej, ej, Nuk është, nuk jam tu thonë se është ven e keq, po nuk është një ven n'botë se është perfekt. Po pra. You know? Edhe unë bëj hajgare se um, nuk din qysh me grah kerrin. Ti, unë jom ardhë këtu, kom hip n'kerr me ti. Edhe as ti nuk i dit me grah kerrin. Gati jena dek. Gati jena dek. Unë e kom qitë seat belt. Jom tut shumë. Kush ka jep licencën që të gru? Na, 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 na i thejmë rregullat në komunikacion, është e vërtet. Yeah. Listen, Edhe kjo të bën nervoz. Po, bën nervoz edhe e shala, you know, e shala që to na munen me ndresh edhe me vesh seat belt. është shumë dangerous mos me, mos me vesh seat belt. Okay. You know? Edhe une e kom familjen se këtu në Kosovë se janë dek me aksidenta, me kerr edhe është shumë gjynan, like, Më falem nëse doket se jam tu bo hajgaret për senet se janë shumë e ronë, po, you know, unë du me pa Kosovën ma mirë. Edhe shka tjetër se është e keq në Kosovë, është qikat janë pak të lazdru. You know? Pak janë lazdru. Um, dojnë, nuk jam tu thonë krejt, se mos shkruj komenta atë, o, oh, krejt qikat nuk janë qashtu, po, e di se krejt qikat nuk janë qashtu. Nuk jam tu folë për krejt qikat. Po, do femnat janë tu negu propaganda e Amerikës, Edhe mënojnë se është mirë me konë boss babe, edhe me konë krejt plastik, edhe me shku në klobat. Edhe me pas sugar daddy. Oh my god, as mos fol për qito punë. Okej, Shqipdon, une... Shqipron. Shqipron, sorry. Uh, mu më vjen mirë që ke qenë pjesë e jona sot, edhe mendoj që kena shumë tema që duhen mi fol bashkë. Oh yeah. Por për sot unë mendoj që boll i kena thonë, edhe të falenderoj që ke qenë pjesë e jona. Hey, faleminderit shumë. Kom shumë respekt për ti, okay? Edhe pse më shumë më ke thonë sonte gjana të cilat nuk e di si ka me i pranu publiku, po sido që të jetë faleminderit. Ane. Thank you. Njerëz, ky ishte Shqiproni e ju rrini me First Channel, të butë me veten, shumë të kujdesshëm me të tjerët.